Lideri i opozitës, Lulzim Basha, ka shprehur ngushëllimet e tij në një mesazh në Facebook për humbjen e dy jetëve të minatorëve në Martanesh. Basha po ashtu ka akuzuar qeverinë lidhur me kushtet e sigurisë në punë, duke u shprehur se vendi ka nevojë për masa dhe jo fjalë boshe. Në qëndrimin e tyre zyrtar përmes koordinatores për median Silvi Bardhi, demokratët kanë theksuar se në krye të këtij viti, bilanci i vdekjeve në Miniera ka arritur në 13. PD ka akuzuar qeverinë duke deklaruar se për këtë sektor nuk është bërë asnjë reformë pavarësisht premtimeve. Duke i shprehur ngushëllimet familjeve të dy viktimave të sotme në Minierën e Martaneshit, zero reforma, përkesim në kushtet dhe trajtimin e minatorëve, gënjeshtër e pashembullt me moshën e pensionit. Të vetme ndryshimet të bëra janë largimi profesionistëve të repartit të inspektim shpëtim minierave dhe zëvendësimi tyre me militant, si dhe trafikimi i licencave minerare për interesa klienteliste. Denjan Barçi dhe Xhamal Sela ishin dy minatorët të cilët humbën jetën në galeritë e Fushlopës në Martanesh, ku shkaku bë shkëputje një masivi shkëmbor në një thellësi prej 200 metrash.